Sa vjet mbush kryeministri i Shqipërisë? Edi Rama feston ditëlindjen. Kryeministri i Shqipërisë Edi Rama ditën e sotme feston ditëlindjen e tij të 56. Në lidhje me këtë, ai ka bërë një postim në Facebook, ku ka publikuar flamurin Amerikës dhe shkruan: Gëzuar 4 koriku në Amerikë. Ditëlindja e kryeministrit përkon dhe me ditën e pavarësisë së Shteteve të Bashkuara të Amerikës, të cilët sot festojnë 245 vjetorin e nënshkrimit të deklaratës së pavarësisë. Rama lindi në 4 korrik në Tiranë, ndërsa para zgjedhjes së tij si kryeministër ka mbajtur disa pozicione të tjera. Karrierën politike e nisi në vitin 1998, kur u emërua si ministër i kulturës, rinisë dhe sportit, post që e mbajti për 2 vite. Në vitin 2000 ai u zgjodh për herë të parë kryetari i Bashkisë së Tiranës, ndërsa u rizgjodh në vitin 2003 dhe 2007. Viti 2011 solli dhe humbjen e sjelljeve lokale në Bashkinë e Tiranës, ku kreu i sotëm i Partisë Demokratike i mori postin e kryebashkiakut të Tiranës me një diferencë të vogël votash. Duhej të vinte viti 2013 që Edi Rama të zgjidhej kryeministër i Shqipërisë, ndërsa në vitin 2017 u rizgjodh në krye të qeverisë, teksa në zgjedhjet e 25 prillit ai mori dhe mandatin e tretë.